Ishte mirë që me spjegun pika të shkurtra çështjen e gjykimit në munges, për faktin se është diskutuar shumë. Do të më pas parasysh shikues se prezenca të pandehurit në procedurë është rregull, ndërsa mundësimi i gjykimit në munges është rrethon përjashtuese dhe në këtë drejtim legjislacioni ynë nga viti 2022 kur ka hyrë në fuqi kodi i procedurës penale, neni 303 ka paraponi mundësi të tillë. Dhe si rjedhoj, kynen i parashaj dy rrethana. E para, për gjitha veprat penale zbatohet gjykimin munges, por është kushti domosdoshëm që i pandehurit duhet me qenë në njërën prej seancave qoftë në atë fillestare, shqyrtimit fillestare ose shqyrtimit kryesor, dhe me ju bë të ditur nga ana e gjyqtarit se gjykimi do të mund të zhvillohet edhe pa prezencën e tij, edhe arsyeja ose qëllimi i përcaktimit të kësaj dispozite ka qenë që procesi gjyqësor me pas epilog. Ndërsa, rrethana e dytë përjashtuese është ku gjykimi mund të zhvillohet edhe pa prezencën e të pandehurit në asnjë fazë të procedurës penale, mirë po është shumë specifike, është për një kategori të veprave penale shumë specifike që përcaktohen në 104 të kodit penal, ku nuk parashkruhen, në më thanë, veprat penale cilat nuk parashkruhen e që janë, në më thanë, veprat penale të gjenocidit, krimeve të luftës, krimeve të kundër njerëzimit, se dhe vrasja e rand. Për këtë kategori të veprave penale, mund të zhvillohet gjykimin e munges edhe pa prezencën e të pandehurit në procedurë, me kusht që prokurori i shtetit i ketë bërë përpjekje të arsyeshme në kuptim të sigurimit të prezencës së tij dhe ta bindë gjykatën që edhe përkundër këtyre përpjekjeve nuk ka qenë mundur sigurimi. Kjo është bërë për shkak të kontekstit lokal, për faktin se siç dihet, do të thonë fqinjë inferior vazhdon me qenë strehë e gjithë atyre që kanë kryer këto vepra penale, prandaj është përcaktuar një zgjidhje e tillë. Vjen theksohet që kjo dispozitë, do të thonë, është në harmoni të plotë edhe me standardet ndërkombëtare, për faktin që është në harmoni edhe me opinionin e Komisionit të Venecias, se cili është konfirmuar. Sa i përket rastit në fjalë dhe përgjigjes, në bindjen time një përgjigje e tillë në gjykatën supreme ka qenë e pritshme dhe unë kam shkruar kohë më parë kur është iniciuar një kërkesë e tillë për faktin se gjykata supreme nuk duhet me u kuptu si rol këshilldhënës se si mekanizmat e tjerë duhet me kry punën dhe detyren e tyre. Prandaj, duke qenë se aktualisht, më thonë, stadi i procedurës është kur palët përkatësisht tretë pandehurit cilët kanë qenë në seancën fillestare mund të paraqesin kundërshtim të provave dhe kërkesë për hudhje të aktakuzës. Vlerësoj që proceduralisht ka mundësi që aktakuza e bërë jashtëzakonisht mirë të bëhet e shkëlqyeshme. Në bindjen time, është faqe 121 të rishikohet mundësia që të përfshihet edhe njëre prej elementeve të vrasjes së rënd, kuptim të njëri 173 të kodit penal për faktin se në bindjen time përmbushen elementet për të përfshirë edhe kjo vepër penale nga se rështeri tash heroi i Kosovës, Afrim Bunjaku, ka rënë në kryerit e detyres dhe në rrjedhë të kësaj pika 1.9 e nenit 173 ku parashihet vrasja e rand përmbushet, prandaj vlerësoj që ka elemente, ka kohë që me u reflektuar në raport me këto ndryshime. Zërrecaj, në pikpamin tuaj, bëre mirë gjykata supreme që kthej këtë përgjigje? Natyrisht s'ka pasë se si të veproj ndryshe, proceduralisht dhe ligjërisht nuk mund të procedoj ndryshe dhe nuk mund të gjykata supreme të i kaloj ligjin edhe të i kaloj edhe vetë vetën edhe me pruni vendim. Shka e kufizon, pra se kufizon, ngret një varë dileme të anjëzën rejtë sa i poshtëri si pytje shtesë, pra pse ta lëmë të gaboj pra gjykata themelore, nëse kemi mundësi që ta riparojmë që tash? Po, pra ta është edhe shkallëshmëria gjykatave, shkallët e më të larta e korrigjojnë, pasi që ta merë vendimin shkalla e pare, korrigjojnë për shkalla e dytë, në që se këtu të dyja kanë gabu, atëherë është shkalla e tretë për me korrigju, po ju me të korrigjue, kur të edhe veç e ke fillu, apo je në proces. Mirë po, kjo që kanë duhet, nuk është shqetësues edhe publiku, nuk dhe shqetësues, sepse ka solucion ligjue, naturisht ka qenë dashtë një kreativitet pak më i madhe i prokurorisë speciale në këtë rast, sepse dispozita për gjykimin e mungesë është dispozit shumë e re dhe e pas provune dhe pas fidune në gjyqë deri me tani, me përjashtime të vogla, sepse fryma e kësoj dispozite, kolega ka qenë do shta dhe në hartim soj, fryma e kësoj dispozite, kur është hartu, ka qenë ma shumë për, dhe ka pas qëllim, ma shumë për krimet e luftës, e ju për një situatë si që kanë duhet në Bajnska. Mirë po, me qenë se tani kanë duhet kjo situata e Bajnskes,
ka hapsir për me regulu. Qëse si regulohet kjo situatë? Fillimisht, duhet të them se gjykata e shkallës parë fare nuk ka qenë dashë dhe ka qenë gabim me dërgu në këtë fazë në dhe me kërku një mendim për gjykatës. Supreme, tani për tani, për shembull, është faza e kundërshtimit prova dhe kërkesës për hudhjes të akuzës. Gjykata e shkallës parë, të cila bëri gabimin duke qenë në gjykatë supreme kërkesën për marrë mendim, atëherë ka mundësinë që akt akuzën ta kthejë në plotësim dhe prokurori i shtetit me paqore duhet të reflektojë dhe të bëjë plotësim ndryshimin e akt akuzës, duke futur edhe veprën penale vrasje e rënd, sepse në atë rastin banjska do të vrasë. Po vrasja e rënd është. Nuk është. Është përfshirje në mënyrë narrative, mirë po jo te kualifikimi. Për mirat tamam, se të popullit për mirat tamam, gjykimi të mungesës dhe mos me pas probleme procedurale, ka që ndarë të futet në mënyrë decidive edhe vepra penale vrasje e rënd, sepse nuk ka vrarë rështeri, në kryer li detyres, atë në monu kemi të bëjmë vrasje të rëndëm, po vrasje e rënd, e vrasje e rënd, përfshirje e vrasje së rënd, në akt akuzën e rostit banjska, do t'i binte tamam nëni 303 edhe të paragrafit 7 të kodit procedurës penale për me vazhdu pa asnjë dilem gjykimin mungesë. Mirë, po ka hapësirë.